Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka zgjedhur Shkodrën për të uruar festën e Pashkëve për besimtarët e krishterë. Presidenti Nishani shkoi në arkipeshkvin teksa u prit nga arkipeshkvi Angelo Masafra, duke i përcjellë mesazhe urimi njëri tjetrit. Erdha në Shkodër për të uruar në emrin tim personal, por dhe në emrin e gjithë qytetarëve shqiptar, gëzuar Pashkën, të gjithë besimtarëve katolik, shkodran, shqiptar, kudo që ndodhen, por të gjithë besimtarëve katolik të gjithë botës. Dita e sotme është një ditë e veçantë për Kishën Katolike, për besimtarët katolik, por është një ditë e veçantë për gjithë njerëzimin, sepse mesazhet që përcjell Pashka janë mesazhe për të cilat ka nevojë çdo njeri, pavarësisht besimit të cilit ai i takon. Është mesazhi i ripërtëritjes së shpresës, të besimit dhe i gjithçkaje që besohet se është më e mirë për jetën e individit, për jetën e shoqërisë, për jetën e një vendi, për jetën e një komuniteti. Presidenti Nishani dha edhe një mesazh për klasën politike shqiptare duke kërkuar përgjegjësi mbi problemet e shumta që kanë sot shqiptarët. Klasa politike dhe aktorët politik kanë padyshim përgjegjësi të caktuara krahas angazhimeve dhe përgjegjësive të gjithë aktorëve të tjerë të shoqërisë shqiptare. Duhet të marrin përsipër përgjegjësitë që përfaqëson mandati i tyre, angazhimi i tyre dhe raporti që ata kanë me shoqërinë dhe institucionet e shtetit shqiptar. Duhet të jenë kontributorët kryesor të ruajtjes me fanatizëm të dimensionit të lirisë. Duhet të jenë të angazhuar për të ruajtur shpresën tek qytetarët shqiptar, të rikthejnë besimin se ky vend jo vetëm që i ka të gjitha potencialet, por me punën e gjithë secilit, me përgjegjësinë e gjithë secilit do të shkojë dhe do të bëhet shumë më mirë. Më mira vjen me angazhim, vjen me punë, vjen duke dhënë shembullin të parët politikanët. Problematikat e mëdha që shfaq sot shoqëria shqiptare, që nga e humbja e besimit, në radhë parë përgjegjësia e ndeshjes me to është pikërisht e klasës politike, dhe unë pres të shoh angazhime reale të gjithë aktorëve të angazhuar në institucionet e shtetit shqiptar. Presidenti Nishani vlerësoi Shkodrën dhe shkodranët për bashkëtesën fetare si dhe rolin e saj për dekada me radhë si kontribues të fesë dhe adhetarizmit.